Ne jemi këtu për të fituar Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Se ai thotë Europa. Europa nuk ka në vend në Europë që mos ketë zgjidh pronën. Kjo është një nga tre anët e problemit të pronës. Ana tjetër është certifikata e tokës, u bë 20 vjet që punojnë tokën dynjaja rropatën atje, raskapiten dhe s'kan akoma certifikatën. Dhe ça t'i thush të rinjve në fshat, t'i thush punoni, ça të punojnë ata? Ata shohin babën dhe nënën që punon 16 orë dhe në fund ditës po e kapi bukën me kos, mirë. Po se kapi një ditë pa buk, një ditë me buk. Të hënën buk me kos, të martën buk that, mërkurën kos prap, të enjten buk that. Ça të bëj ai djali i ri? Djali i ri thotë, jo më vlla, jo më bab, s'të vi mrapa unë ty në këtë lojë. Se edhe të rropatem dhe mos fitoj lek, edhe ato 5 lek që ka shkon i lek e Borussia, edhe shef nga qielli dhe mendon si të arratiset, ti ike nga Shqipëria. Kurse, duke i dhënë certifikatën e tokës, e duke i thënë, ja ku është, kjo është, e i thot baba çunit, kjo është prona jonë, kjo është prona jonë, kjo është prona jote, mere dhe krijo mirëqenie. Duke i ulë kostot e prodhimit, që të punojnë dhe të fitojnë lek, se në fund ditës tek lekët mbaron kjo lojë. Të fitojnë lek, atëherë edhe të rinj do fillojnë të orientohen nga toka, të orientohen nga prodhimi, të orientohen nga puna. Se ne flathemi punësim, punësim, po çfarë punësimi? Ku? Pjesën më të madhe të punësimit ne duam ta realizojmë në fshat.